Përpjekje 5 mujore e opozitës për të bindur Partinë Socialiste të ndryshojë ndarjen territoriale të vendit dështoje në zgjedhjet e ardhshme lokale, qytetarët do të votojnë për të zgjedhur 61 drejtuesi të njësive vendore. Kjo e premte ishte dita e fundit e punës së Komisionit për Reformën Territoriale, por majoranca dhe opozita paraqitën 2 raporte krejt të ndryshme. Socialistët mbështetën idenë që të konsolidohet ndarja miratuar në vitin 2014. Ndërkohë që demokratët këmbgulën që Shqipëria ka nevojë për 34 bashki më shumë. Ne mendojmë dhe besojmë që bashkitë e forta janë bashkitë të cilat i shërbejnë qytetarve me buxhete më të forta dhe të dhënat kanë treguar që bashkitë e forta kanë mundësi për të zgjidhur problematikat aty ku nuk ekzistojnë të gjitha burimet, ti zgjidhi më mirë se bashkitë e vogla. Ndarjet dhe segmentimi i mëtejshëm i territorit nga 61 në 94 nuk do të përmirësoj problematika që tham pak më lartë. Segmentimi dhe bashkitë e vogla, ato që në thelb do na kthenin mbrapa të problematikat e zgjidhura tashmë, nuk është zgjidhja. Sot pushteti vendor nuk ka autonomi fiskale, nuk ka autonomi vendore, nuk ka autoritet vendimarrës mbi kontrollin e territorit. Është totalisht i varur nga pushteti qendror, se i takon politikave fiskale, se i takon vendimarrjeve në territor. Nuk kemi sot investime në zonat rurale. Zonat rurale pothuajse nuk funksionojnë, se i takon kujdesit të bashkive për investime. Edhe pse tani kanë mbetur vetëm diskutimi në seancë plenare, opozita ende beson se ka kohë për një kompromis. Vazhdoj të besoj, vazhdoj të bëthirje majorancës që ne të kemi një raport dhe të miratojmë atë çfarë është propozuar nga opozita, apo të ulemi dhe të gjejmë një të mesme të me finale shërbimin publik. Nuk përjashtohet asnjë diskutim, por në gjuhën dhe ndarjen territoriale duhet flasin ekspertët dhe duhet vihet me kritere që edhe njëherë, zonat funksionale dhe përmirësimi që do të sillte ndryshimi më tejshëm apo septimi i tejshëm territorit, të mos sillte problematika të zgjidhura tashmë. Por arritja e kompromisit duket e vështirë në kushtet kur socialistët besojnë se vendi duhet ketë më pak bashki se numri aktual prej 61, por të forcuar eficiencën e tyre ekonomike. Ndërkohë që demokratët kërkojnë shumë më tepër, plot 95 bashki.